Një special të javës, zotin Fatos Çoçoli, mi mbrëma mirë serë. Mi mbrëma Miken, mi mbrëma Arber. Javë edhe shumë e ngjeshur dhe ekonomia është në fokus të gjitha diskutimeve në përtryeza, në për media, kudo. Para se të ndalemi të ato tabela që ti ke pregatitur mjaft mjeshtrisht. Të jasërën pak publiku të thjeshtë, do mos të çmimi karburantave, të ndalemi pak edhe të ushimet. Rruga që përshkron karburanti deri tek makina jonë. Po, këtë drejt është një pyetje me shumë interes për qytetarët, ata që na ndjekin në Arber, sepse realisht duhet të kuptojmë se si funksionon. Është një nga tregjet më të jetike që kemi për fatet e ekonomisë sonë, si kudo në botë. Funksionon në mënyrë të tillë. Ne kemi disa kompani grosiste, të cilat kanë kontrata, ato që quhen futures, pra edhe pse nuk janë të kuotuara në bursat ndërkombëtare, kanë kontrata për cilat janë parashikuar dhe është firmosur disa muaj më përpara. Kështu si thua funksionon ky sistem. Kanë kontratë le të themi se do të marrin 6000 tonë karburant. Mund ta marrin disa kompani një herësh në mënyrë që të bëhet një masë kritike dhe ta sjellin dhe në atë rast kur sasia është e madhe Arber, edhe çmimi është pak më i leverdishëm sepse është gjithë një logjika që sa më shumë të marrësh, çmimi për njësi mund të ulet dhe zakonisht punojnë me koncesionar, pra me ndërmjetësit e kompanive kryesore që e tregtojnë naftën në botë. Kuptohet që koncesionarët, dora e parë, ta quajmë kështu, janë shtetet kryesore prodhuese të botës dhe neve e marrim naftën prej vendeve të gjirit persik. Por, ndërkohë ndërmjetës kemi kompani greke dhe kompani italiane. Kjo pra e marrin përmjet ndërmjetësve, jo te burimi direkt. Jo, kemi dora e parë ose dytë. Nuk shkojmë tek burimi direkt. Duhet sqaruar kjo. Po, edhe vizita e fundit e kryeministrit ton ishte edhe një përpjekje në mënyrë që të lehtësoj i gjithë zinxhiri i sigurimit të këtij produkti që është kaq etik siç e dimë të gjithë. Kostoja pra e transportit direkt në burim. Kostoja e transportit dhe cila është sasia që duhet marrë një kompani, pasi besoj që të gjithë dimë nuk lejon sasinë të vogla, duhen sasi të mëdha. Cila sasia po themi minimale që duhet marrë një kompani për ta futur në tregun e saj? Të paktën 5000 ton duhet të vi me një anije. Anije zakonisht kuptohet janë anijet e mëdha. Tankerat, tankerat e mëdhej që janë dhe transoqeanik, pra që bëjnë edhe rrugë shumë të largëta se sa nga gjiri persik deri te portet e Adriatikut në transportin e Durrësit. Por duhet të jetë një masë kritike, pra të kushton shumë në rast se ti porosit 5000 ton. Kjo është situash pika kritike për të asiguruar naftën në rrugët detare, sepse kostoja më e lirë është kostoja e vlera sa është rrugës detare. Që ose flasim 5000 ton? Po, neve kemi tashti edhe në shifrën e fundit që është 203 sipas vendimit, dhe u bë shumë mirë vendimit të bordit të monitorimit, 203 lek për litër. Neve flasim për naftën që është e mbartur në fuqi, sepse kështu sillet dhe kështu matet, pavarësisht se dhe ti e përmendëm me shumë të drejtë, nuk është janë fuqi të veçanta, por janë tankerat gigant që kanë naftën. Por matet gjithë një çmimi mbi fuqinë dhe janë 56 litra brenda një fuqie. Mos harrojmë se nafta tani tregtohet me 98, 97, 98 dollar fuqin. Urdhëro. Mirë, Fatos, për naftën dhe për energjinë flasim sot, edhe pse energjia ishte tabelë parë, kalojmë edhe një herë tek nafta, të gjithë diskutimin, meqense pyetja e Arbrit ishte në lidhje me këtë, dhe se pse naftës nuk i hiqen dot taksat, ndërkohë Fatos edhe cili është kontributi i të gjithë këtyre të ardhurave në buxhetin e shtetit. Këto të ardhura janë kryesore për buxhetin e shtetit. Në qoftë se ne flasim që buxheti i shtetit në tërësi nga taksat dhe tatimet dhe nga pjesa që të rengjit nga doganën në momentin pra kur edhe nafta zhdoganohet, flasim për shifra drejt në 2 miliard euro në vit, të paktën rreth 1/4, pra shumë, 25%, ja ku është shifra, 453 milion euro, neve arrim të mbledhim në përmjet taksave që kemi mbi naftën, mbi karburantet. Një zëri rëndësishëm i të ardhurave, sa shkon total? Është ndoshta zëri ndërmë kryesorët. Flasim gjithë një për shifra gati gjysmë miliardi euro në vit që mbledhë. Kjo është pra, asyre që publiku që nuk është e lehtë i qenë taksat, pasi janë të paktën 453 milion euro pra, që merë. Me këto para janë projektuar të bëjnë... Pikërisht, janë projektuar të bëjnë punë. Pra,
Plani i buxhetit shtetit gjithnjë i ka parashikuar që do t'i realizojë këto. Është shumë e vështirë që të themi taksën e qarkullimit ta heqësh në këtë moment, sepse janë 101 milion euro, 14% e gjithë, si thua, sasisë së taksave që mblidhen nga 1 litër naftë. Por të kemi parasysh, Migen, që ja e vendose dhe e hoqe. Ndërkohë ti ke energjinë dhe për të do flasim më në detaje më vonë që qytetarët ta kuptojnë që e ke ndër më të lirat në botë, sepse subvencionohet fuqishëm nga buxheti i shtetit. Nëse do heqësh taksën e qarkullimit, do të shtrëngosh energjinë, sepse ekonomia këtë ka. Ka burimet e kufizuara. Heq diku do të gjithashtu përpiqesh të balancosh bilancin e të ardhur. Do ta marrësh diku tjetër dhe do ta marrësh diku tjetër, kështu që. Është qartë. Ndalemi konkretisht në ato miliona euro në vit të cilat futen në buxhet nga ana e taksave mbi naftën dhe benzinën dhe kush janë konkretisht? Tek të vëshëja marrim 124 milion euro apo 20%? Po, është taksa kryesore që ambari i buxhetit, i të ardhurat buxhetore, Migen, që konsiderohet ndër të ardhurat më të rëndësishme të vendit. Në vit marrim 141 milion euro apo 19.6% nga akciza? Po, këto janë shifra mbi një, le të themi, çmim mesatar të vendit, që kanë qenë në 2-3 vitet e fundit. Por kuptohet, kur kemi këto rritje të çmimit, edhe të ardhurat janë pak më të larta, dhe qytetarët kanë drejt kur thonë që shteti duket në plan të parë sikur fiton diçka më shumë, sepse janë rritur të ardhurat për shkak për shkak të TVSH-s. Por nga ana tjetër të kemi parasysh që janë shtuar shumë më tepër shpenzimet për të paguar masat për familjet nevojë. Pyetje Fatos, cilat merren në dogan, cilat merren në shitje? Shumë drejt. TVSH-ja dhe akciza arktohen me njëherë në dogan, së bashku me taksën e qarkullimit. Sa po futet sasi e karburantit? Sa po futen, ato tërhiqen. Gjithashtu dhe një pjesë e mirë e taksave të tjera më të vogla, sepse është shumë e lehtë të tërhiqen prandaj nga që gjithçka tregu i karburantëve është ndër tregjet më të formalizuar tek ne. Pavarësisht se ka dhe shqetësimet të disa qytetarëve që thonë që kemi raste kur nafta nuk zdoganohet, janë raste shumë të rralla. Domethënë është e pamundur që të arrish të mos zdoganosh një tanker që të vjen me 6000 ton naftë. S'ka mënyrë tjetër për ta zhdaguar. Sepse është e vetmja mënyrë. Nëse flasim për autobote të kaluara natën, bëhet fjalë ndoshta për 2 ton apo 3 ton. Ndërkohë që neve kemi 1600 ton në ditë që konsumojmë në nivel vendi. Tani kuptohet, për shkak të çmimit të rritur Migen, edhe konsumi ka rënë. Por gjithsesi, këto janë taksat kryesore që bëhet shteti. Është e pamundur si t'ia heqësh shtrarët shtetit, është ekonomi. Për të vijuar me taksën e qarkullimit, e cila në vit jep 101 milion euro apo 14% të buxhetit, taksa e riciklimit 41 milion euro 5% dhe taksat e tjera 26 milionë euro 3.6%. Kemi taksën e skanimit, të pompave të naftës. Taksa e qarkullimit Fatos është ajo që merret kur blihet, pra me pakicë apo jo. Ajo arktohet në momentin e blerjes. Pse ndodhet kjo? Sepse e ke të pamundur ta marrësh në momentin e doganës dhe në momentin kur ajo arrin të, si thua, të shitet në pikën e shitjes arbër, ti ke me njëherë, si thua, sasin fizike të naftës të shitur dhe aty kalon me njëherë e ardhura në buxhet në shtetit e cila është fikse, nuk ndryshon, pavarësisht se çmimi mund të rritet, mund të paksohet. Po, 453 milion euro. Mirë. Ndërkohë do të njihemi edhe me të dhëna të tjera, të cilat sigurisht. Po, janë thjesht të dhëna njohëse për qytetarët, elementet e çmimit të naftës. Për 1 litër naftë. Vetë çmimi i naftës 90 lekë. Po, për si thua konjunkturën e tanishme, më përpara ka qenë 70 lekë për shumull, për litër nafte, por tani ka arritur në një pikë shumë të lartë që është 90 lekëshi. Rekord realisht, si thua, në nivel të vetë çmimit të naftës të ardhur nga importi. Pra, ti ke bërë një sqarim shumë me detaje Fatos, në të cilin TVSH-ja ndahet për 1 litër naftë. Po, çfarë i paguajmë shtetit për 1 litër naftë? Dhe qytetarët kanë të drejtë të revoltojnë në pamje të parë duke thënë: "Ore, po neve shumicën e parave për të blerë 1 litër naftë ja japim shtetit." Dhe kjo është e vërtetë. Por nga ana tjetër shteti për atë 9.5 lek, dhe do ta shikojmë më poshtë, që t'i agjon si kilovat orë tek shtëpia jote të subvencionon 3 fish deri në 6 fish
Pra këtë nuk e llogarit sepse e quan të mirë qen. Po. Mi po sot me çmimet e energjisë. Mi do ndalemi atë se jemi në letë naftë. Sepse është interesante në fakt sepse jo gjithkush mund ta ketë këtë informacion, TVSH-ja është 44 lek, aksiza së bashku me indeksimin 38 lek, flasim gjithmonë për 1 litër naftë, taksë qarkullimi 27 lek, taksë riciklimi apo ndotje mjedisore 10 lek, taksë karboni 3 lek, taksë kontrollit pompave 2 lek, taksë markimit 1.5 lek, taksë e skanimit 1.5 lek, çka shkon e gjitha në 127 lek taksa për 1 litër karboni. Të krijohet përshtypja Migen që gjithë këto taksa po është vetëm mënyrë për ta mbajtur buxhetin e shtetit. Buxheti i shtetit nga taksat tona mbahet. Po, shumë e drejtë. Ndërkohë fitimi i bie që është diku te 700 lek, nëse krahasojmë tani 700-750 lek, fitimi ndahet, sepse ti e bën shumë mirë në fillim. E para është kompania transportuese. Përveç çmimit të naftës në momentin kur e merr ndërmjetësi, i cili ka dhe ai përqindjen e vet. Ka përqindje patjetër. Është kompania e transportit që merr pjesën e vet. Për anien që ka sjell naftën deri në 1 litër, sa është përqindja e fitimit, po quaj në fund të procesit, për grosistin ose për pakicën? Po, ose shitsin me pakicë. Në total të çmimit të naftës, përqindja e fitimit mund të variojë aty tek 3-5%, po jo më shumë. Kjo përqindje është, si thua, përballon të gjitha kostot e grosistit për mirëmbajtjen e tankerit depozitës që mund të ketë në Porto Palermo, kostot e transportit për mjetet e ti për të marrë naftën që situash zhdoganohet nga të porti i Durrësit për të sjell tek tankerat dhe pastaj për të sjell naftën me shumicë tek pikat me pakicë. Kjo përsa i përket fitimit të grosistit. Fitimi i ati me pakicë është akoma dhe më i ullët sepse ai luan gjithnjë me njësin, pra me sa litra naftë ka shitur, kështu që aty mund të llogaritet në nivel 2-3% të fitimit. Duket sikur këto shifra janë shumë të vogla, por në qafë se marim sasin totale të shitjes e karburantit dhe mos harojmë që karburantit i shitet 24 orë në ditë, pra a mund të blesh edhe natën i kejtë hapurat e gjitha pikat e karburantit. Është si puna e farmacisë 24 orëshë që funksionon dhe shetë ilaqe. E njëta gjë edhe për këtë situatë sektor. Mund të mendohet që fitimi është shumë i lartë, por në fakt është një fitim i kontroluar. E qartë. Po, mirë, ne do ndalemi pak edhe tek energjia shqiptare, si shitet ajo, si e ka në fakt edhe shtetet e tjera, dhe pse është më lira tek ne, Fatos? E kemi ndër më të lirat në botë, gjyqtarët mund të mos na besojnë, por është tani. Në momentet kur nuk kishte ndodhur kriza, neve kemi një çmim mesatarisht të përballueshëm për ato vende që kanë një prodhim të ndjeshëm. Dhe prodhimi jon zakonisht mbulon 60% të nevojave të vendit. Pra, jemi një vend prodhues i energjisë elektrike të situash të pastër, të gjelbër që vjen nga uji. Neve hidro kemi. Po thuajse 98% të energjisë sonë prodhojmë hidro nga uji. Kështu që ky është një çmim tani që flasim ndër më të lirët në botë, sepse pothuajse të gjitha shtetet e tjera të botës e kanë rritur me 2-3-10 herë çmimin fundor të energjisë elektrike, qoftë për qytetarët, qoftë për bizneset. Vetëm i pak te Shqipëria, ta sqarojmë dhe ta zërurojmë pak si pikë se shumë e rëndësishme. Qeveria subvencionon në një pjesë të madhe të çmimit të energjisë elektrike. Si bëhet ky proces dhe pse duhet ta subvencionoj? Qeveria kishte marrë përsipër në 1 janar të vitit 2014, në momentin kur u krye ajo që quhet reforma e parë e sistemit ton energjetik arbër, që të largonte fashën, sepse deri atëherë funksiononin me fashë. Energjia paguaj për deri 300 kWh në muaj në një mas të caktuar, më të ullët, rreth 7.7 lek për kWh, dhe për pjesën tjetër, për çdo familje që konsumon të më shumë se 300 kWh, që jam bandë të gjepi, si tu është, ishte një tarif tjetër. Qeveria vendosi që për të gjithë qytetarët, pavarësi se sa konsumon, tarifa të jetë 9.5 lek për kWh arbër, dhe nuk ka ndryshuar që atëherë. Pra që nga 1 janari 2014, se deri tashti që flasim, që çmimi i energjisë elektrike në botë është 7-10 fishuar, ky çmim tek ne nuk ka lëvizur. Kjo është, si thua, ajo sakrifica e bërë me vetë dije nga qeveria jonë, por ama e ka përballuar shumë
buxhetit shtetit. Do të shikojmë se sa janë harxhet e rritura për të përballuar këtë, sepse neve jemi të detyruar nga mënyra se si e prodhojmë energjinë elektrike që 40% të paktën 40% ta importojmë. Ky do jetë një vit akoma dhe më i vështirë, ne ndoshta do na duhet të importojmë pak më tepër. Tani pak tek shifrat fatos. Se nuk është vit i mirë hidrik. Në Shqipëri, qytetarët për çmim energjie elektrike për 1 megavator paguajnë 78 euro. Më fal, Migen, si del kjo? Po. 9.5 lek është tarifa fundore që pyeti Arbëri e kilovatorit. Po. Për megavat janë 1000 kilovator dhe po ta shumëzosh del 9500 lek të reja. Në qoftë se ti e konverton në euro, del çmimi 78 euro për megavat. Dhe ky çmim është i subvencionuar shumë fort nga qeveria që nga maji 2021-shit kur çmimi në bursa ndërkombëtare u rrit ndjeshëm, subvencionimi ka kushtuar deri tani 407 milion euro në 10 muaj nga maji i vitit kaluar deri në shkurt të këtij. Pra janë para që qeveria me vetdije ja ka ngarkuar buxhetit të shtetit ton, po duhet të dim që jemi në ekonomi dhe buxheti nuk është pafund. Nuk është se kemi, si thua, miliarda euro në dispozicion. Ato pak miliard euro, të gjitha, si thua, si një nikoqire e shtëpisë përpiqen që të balancojnë. Ndërkohë që duhet ishte shumë i lartë. Kemi bërë dhe një llogaritje në tabelën tjetër që do ta shihim. Përmendim pak edhe shtetet e tjera shkurtimisht. Është 198 euro për megavator. Sot, flasim gjithnjë për çmimet e këtyre ditëve. Në Spanjë 212 euro për megavator. Madje nëse ju kujtohet edhe batuta e Borrellit, meqense vinte nga Spanja, kur tha që ajo fatura në Spanjë është rritur me disa fish. Po. Kemi Greqinë 179 euro për megavator, çmimi subvencionuar. Të gjitha janë çmime të subvencionuara. Pra, nuk janë ato reale të tregut, por megjithatë shumë të larta se sa. Në Serbi 142 euro, duket më e urur disi dhe Maqedonia. Po, sepse është dispatcher Serbia ka mundsinë të qesi dhe të. Me 118 euro për megavat orë dhe këtu çmimi. Të gjitha janë çmime shumë të larta. Sot, por ende të subvencionuara, sepse po të ishte që qeveria do thoshte, unë nuk e ndihmoj qytetarët e mi, qeveritë e gjithë këtyre vendeve, edhe të shumicës e vendeve të botës. Atëherë çmimi real do të ishte në nivelin e 413 eurove për megavat. Sot që flas. Para se shkojmë në tabela tjetër, Fatos, pse është kjo tendenca që të ketë një rritje të çmimit të energjisë? Duket sikur nuk ka lidhje me luftën, por ka. E para si energjia elektrike, sidomos nga vendet e zhvilluara, vendet e Evropës perëndimore, zakonisht prodhohet e kanë lënë një pjesë të madhe termocentralet bërthamore. Ti e di që më përpara Arbër, një pjesë e madhe e energjisë nga vendet e zhvilluara, vendet evropiane perëndimore, si thua sigurohen nga termocentralet. Nga termocentralet. Por për shkak se energjia bërthamore është shumë ndotëse dhe kishin ndërmend të bënin transferën drejt energjisë riciklueshme, atëherë i lanë disa prej këtyre situash të termocentraleve bërthamore u lanë jashtë punës, jashtë operativitetit. Ndërkohë që ke një vit hidrik për gjithë energjinë problematik në fakt sepse është vit i tatë. Shumë problematik është vit i tatë, jo vetëm për ne, por për shumë vende të tjera që varen nga prurjet e ujrave dhe po ashtu mos harosh që të është rritur shumë çmimi i gazit natyror, sepse janë sanksionet ndaj Rusisë dhe për herë më pak ke vende që të shesin gaz natyror. Nuk duhet të harrojmë që shtetet e Bashkimit Evropian kanë një varësi shumë të madhe nga gazi rus dhe nga gazi natyror në tërësi. Gati 55% e burimeve të tyre të energjisë elektrike sigurohen nga gazi. Me energjinë ku lidhet? Ku është ndërvarësia? Me energjinë elektrike gjithmonë. Me energjinë elektrike ndërvarësia është krahas faktit që ke një vit shumë si thua të dobët dhe të varfër hidrik. Nuk ka reshe, nuk ka shire. Është fat e para, ke edhe ngrohjen globale, Arbër. Çfarë do thotë ngrohjen globale? Që temperaturat shumë të larta gjatë verës kërkojnë energji elektrike për ato kondicionerët. E gjithë bota sot punon gjatë muajve të verës, madje fillon ta përdori kondicionerin që në maj, edhe nuk e gjatë dimrit deri në mes të tetorit. Gjatë dimrit kuptohet që është për pjesën e ngrohjes, por për ftoje e përdor shumë më tepër. Madje edhe në Shqipëri në këto 2-3 vitet e fundit, për shkak të këtyre situash verave shumë të thata dhe të ngrota, ke 10% rritje të konsumit të energjisë elektrike për këtë arsye. Kjo është edhe gjitha që situash e shtyn ofertën, më falë, kërkesën më të madhe. Një kërkesë më e madhe të qonë
rrjedhimisht në çmim të rritur. Ndalemi pak tek pikat si qytetar, energjinë elektrike e paguajmë 9.5 lek për kilovatorë. Që nga 1 janari 2014, ajo që diskutuam në fytyrën e ardhmë. Në 1 megavator, pra 1000 herë më shumë, bëjnë 9500 lek, por të argjonim në muaj 1000 lek kilovat, ose në euro 78 euro. Gjithmonë jemi tek pika e dytë, Fatos, në këtë rast. Po. Është sot çmimi i energjisë elektrike më i lartë, më i lirë në Europë dhe ndër më të lirët në botë. Po, nuk kam gjetur si thua çmim 9.78 euro për megavat për qytetarët në të gjitha vendet që kam parë si thua tabela. As në rajon që ne i nxorëm edhe bëm kështu. Jo, as në rajon nuk arrim dot. Të jemi më të shtrenjtë se sa të tjerët. Do e rregullonte me çmimin shumë të ulur të prodhimit vendas, 60% nevojave në jep prodhimi vendas, i bie që qeveria na e faturon të energjinë elektrike 3 herë më shumë ose 29.5. Mund të ndalemi këtu në çështë, të lutem Miguel. Çfarë ndodh? Ndodh në vendet prodhuese gjithnjë korrigjohet çmimi ndërkombëtar me ofertën e prodhimit vendas që është gjithnjë më e lirë, është shumë më e lirë. Dhe tek ne po ta korrigjojmë dhe e korrigjojmë, qeveria në mënyrë të menjëhershme e korrigjon, neve do të na duhet të na jepte 29.5 lekë për të thënë që shiko, unë jam fit me ju si qytetar, arrit të përballoj shpenzimet e mia nëpërmjet prodhimit që kam nga hidrocentralë shtetërore që i kam të Kaskadës së Drinit. Dhe realisht po të jetë 3 herë më shumë, mund të kalojmë edhe ke slajdi tjetër, çmimi në mënyrë automatike do drite nga 78 euro për kilovator, do të bëjë në 200 e ca euro. Pra do ishim ke pjesa e vendeve me ja ku e kemi këtu 234 euro. Fatos, pyetje, hidrocentralet private që prodhojnë energji në Shqipëri, e shesin apo përdoren ndoshta një pjesë për konsum të brendshëm? Faleminderit për këtë pyetje. Hidrocentralet nuk dalin në tregun ndërkombëtar, edhe pse janë të lira dhe një pjesë e kanë me punitor, më fal, me blerës të huaj, por një pjesë tjetër e kanë me kontrat t'ja shesin keshit dhe oshes. Pra, mundet të themi që hidrocentrali i madh i Bistrica, Bistrica, një, dy, ka po, shumë. Po, janë private, por mund të themi edhe këtë hidrocentralin e fundit që u fut në punë, në banjë, me radhë. Të gjitha këto hidrocentrale kanë 1% e caktuar, zakonisht deri 25-30%, 1/3, po thuaj se 1/3, që e kanë kontrat me keshin dhe oshen, dhe që e ja u merë me një çmim se tu ashtë të fiksuar më përpara, pavarësisht se si është raporti. Si ndryshon. Po, në mënyrë që të garantoj, hidrocentrali privat do një garanci që do e ketë një treg shitje brënda vëndit. Mund tjetë një mas që gjithë energjia që këto prodhojnë të shitet në Shqipëri, pra të bet një loj blokade e importit energjis, apo kontratat janë bërë dhe duket pak e vështirë? Është e vështirë, sepse kontrata është ligjë për çdo investues, në radhë para të privata i shikon shumë që shteti të jetë korrekt me detyrimet kontraktuale që ka marrë, aty shef gjithë si thua një auto, rëndësinë një shteti dhe faktin që një shtet është shtet ligjor, dhe është shumë e vështirë të rinegocohet, por në kushtet ku jemi, mundet që të jetë një mundësi. Një lloj siç u bëm në kohën e pandemisë që për ato PPP-t që kishim për të gjatë vitit të pamundur 2020, arritëm të negocionim si qeveri që gjysma e atyre detyrimeve të pagueshin dhe detyrimet e tjera të shlyeshin për vite të tjera ku nuk do kishim gjendjen e pandemisë, mundet të bëhet dhe kjo. Kështu që pyetja jote është me vlerë, ndoshta edhe drejtuesit e Ministrisë së Energjetikës e kanë këtë parasysh dhe mund të kenë hyrë, ndërkohë që flasim ne, në negociatë, sepse jemi përpara një tsunami energjetik. Realisht situata është shumë e vështirë, ai 556 euro për megavat që është çmimi i çmendur në bursë tani, në bursa ndërkombëtare, mund të vazhdojë të rritë. Qeveria na shet si qytetarë dhe biznese të vogla në vit 3.5 teravat ose 3.5 milion megavat, tani qeverisë i paguaj vetëm 273 milion euro në vit. Nëse do të na e kishte trefishuar çmimin e energjisë si qytetarë dhe biznese të vogla, do t'i paguani me edhe 526 milion euro më shumë. Pra në momentin kur u rrit shumë fort energjia elektrike, çmimi në bursë për shkak të pandemisë, nuk kishte ndodhur akoma lufta. Në tetor. Po. Në 3 tetor doli kryeministri, në 10 tetor u bë vendimi i Këshillit të Ministrave që e shpalli emergjencë situatën energjetike, dhe në qoftë se që atëherë do të ishte trefishimi, neve si qytetarë do të ishim të detyruar
Ka fatura energjisë që shpenzojmë deri tashti, pra i bie tetor gati 6 muaj deri në mesin e masit, rreth 560 milion euro më shumë do të kishin dhënë buxheti i shtetit. Dhe buxheti i shtetit, po ti kishte patur këto para, me siguri sot me çmimin e jashtëzakonshëm të naftës, do të kishte hequr taksën në qarkullim gjën e parë dhe ndoshta mund ta kishte ngrirë dhe TVSH-n, që TVSH-ja mos ishte e shtuar me çmimin. Po thuaj që kjo TVSH është sikur çmimi është 170 lek për litër. Këto gjëra shteti sot i ka të pamundur pikërisht për faktin që nuk na ka mbi tarifuar për energjinë elektrike. Na ka mbrojtur. Dhe madje kjo qeveri për mendimin tim ka bërë një hap. Unë si ekonomist, domethënë do ta quaja prej të çmenduri që ka marrë përsipër të na garantojë deri në fund të këtij viti skudin mbrojtës. Pra, edhe po të shkojë energjia elektrike në bursat ndërkombëtare 1000 euro megavati, sërish në 9.5 lek për kilovatorë do ta paguajmë energjinë elektrike. Mirë ka bërë, por ama, po të shkosh e të shikosh fjerëzën sot, Arbër. Pikërisht, sa do të pyesja, çfarë do thot thatësira në kaskadën e Drinit? Do thot që të gjitha rezervat ujore që ne kishim, për shkak të gjendjes shumë emergjente, që nga tetori, me shpresën se do të binte çmimi i energjisë elektrike në tregjet ndërkombëtare, janë harxhuar tashmë. Pra, është prolluar fort nga keshi, energjia e akumuluar nga bazenet e hidrocentraleve, nga liqenet artificial i Fierzës, si Komanet, i Vaut Desë e Merat, shu që ka ngelur pak ujë. Ne jemi në nivellet, do shta edhe më pak se sa që ka qënë në gushtin e vitit kaluar për shkak të thatësirës këto bazene. Kjo ka ndodhur për të ruajtur qytetarët, në mënyrë që çmimi pundori energjisë të mos ushtojë. Është një sakrificë shumë e madhe, por situata është shumë e vështirë. Prandaj edhe në ato rrugdaljet duhet ta themi me të fortë Migen që dhe Arbër të shikojmë të mos harxojmë qoftë edhe 1 kilovat të vetëm orë pa arsye dhe ta shpërdorojmë, sepse jemi në një situatë shumë vështirë. Duhet kurse. Jo vetëm ne është bota mbar, por për shkak të kësaj politike për të mbrojtur me çdo kush qytetarin, neve, si thua, kaskadën e Drinit e kemi me pak ujë, me ujë si në mes të gushtit dhe jo në mes të marsit. Mirë, Fatos, shumë faleminderit për gjithë shpjegimin dhe sqarimin, edhe në konkretisht edhe me shifra ekonomik, si që ti i sjellë gjithmonë për temën e ditës sot, me energjia dhe nafta. Pra, qytetarët kanë të drejtë, Migen dhe Arbër, të kërkojnë gjëra. Por gjithë një kur kërkohet duhet të dish të dyja anët e bilancës. Nuk është listë dëshirash. Ekonomia ti e di është prej e famshme Arbër Mikth, Both and Smith, pra duhet realisht ta bësh ato bilancë. Dhe mirë është edhe zëri i ekspertëve edhe si puna jote, po edhe ekspert të tjerë të dëgjohet, pasi nuk janë aq të lehta, sidomos ndërhyrje që mund bëhen në ekonomi, të cilat mund sillin një efekt zinxhiri edhe më negativ nëse bëhen të pamatura. Ashtu është, është çështje bilanci dhe bilanci nuk të fal në fund. Faleminderit shumë. Fatos. Faleminderit, faleminderit.